Përshëndetje. Tema jonë e radhës në qytetari do të ishte veprimtari praktike. Do të marrim në të stimulime të situatave të ndryshme në rrugë. Pra do të krijojmë situata të ndryshme në menaxhimin e tyre. Do të kemi si fjalë qendrore të përdorimit rrugë, situatë. Më pas do të kishim rripi sigurimit dhe këmbësor. Lidhur me këto fjalë, situatat stimuluese do të ishin të ndryshme dhe veprimtari të plota. Martin. Martin është një djalë i cili për të shkuar në shkollë përdor autobusin e shkollës. Ai thotë: "Sa futem aty, përshëndes shoferin, ulem dhe nuk bëj asnjë zhurmë. Dëgjoj dhe shoh me kujdes veprimtarit që ai bën dhe ai shprehet dhe thotë se jam një pasager i mirë." Pra Martin, voglushi i dhënë në foto, voglushi i dhënë në foto Martin. Hipën në autobusin e tij të shkollës, përshëndet shoferin. Dhe që bon, nga dalë, shkon në vendin e ti të pozicionimit aty ku ullet dhe nuk fletë ma. Pasi e di shumë mirë që nuk i folet shoferet të kë ngjitet makina. Cila është vajza e dytë? Vajza e dytë është Bora, është një vogloshe në moshën tuaj dhe ajo ka shtëpinë pranë shkollës. Çdo mëngjes ajo shkon në shkollë me motrën e saj dhe kur del ka rasti që vjen dhe e merr gjyshja. Ata gjithmonë e porosisin burrën që tek ajo udhëton dhe lëviz në hapësirat e rrugës pranë shkollës të kthej kokën sa më të zgjathtas për të parë dhe për zbatuar në të rregullat e qarkullimit. Ajo duhet çfarë? Të tregoj kujdes, të tregoj kujdes jo vetëm për rrugtimin e saj në rrugë, por edhe për ato pikat e verbra, të cilat ndodh që shoferët nuk mund të shquajnë dot dhe janë një rrezik i plot për këmbësorët. Kemi një vajzë tjetër, është Arba. Arba është një mikja juaj, e cila vjen në shkollë me autobus. Asnjëra jo nuk ulet në vendet bosh, pasi e di shumë mirë që ndoshta në stacionin e radhës mund të vijë një njerëj i moshuar dhe duhet ngrihet patjetër për t'i liruar vendin. Pra, të gjithë janë përdorues të rrugës në mënyra të ndryshme. Arba në këtë rast në makinën e mamit ajo e përdor vetëm fundjavave. Pra tek në shkollë vinte me autobus gjatë ditëve të javës, në fundjavë ajo shëtit me prindrit në makinën e tyre dhe është tepër e kujdesshme në vendosjen e ripit të sigurimit. Është tepër e kujdesshme në veprimtaritë e saj që kryen si udhëtare dhe shpesh herë çbën. Ajo ndodh që të mos i tërhiqet vëmendja, sepse është një udhëtare qet, një udhëtare që nuk jep probleme për nënën e saj tek ndjek makinën. Për çfarë voglush? Të tri shokët që unë sa po përmenda, janë udhëtar të mirë. Janë udhëtar të mirë të veprimtarive dhe të hapësirave të ndryshme. Janë udhëtar të cilët marrin mjetet ndryshme transporti, siç mund të marrësh makinën e prindit, autobusin publik ose autobusin e shkollës. Apo vajza tjetër e cila vinte në shkollë për distancën e shkurtër që kishte nga shkolla me shtëpinë. Pra, duhet të jemi këmbësorë të mirë, përdorues të mirë të rrugës dhe zbatues të mirë të gjitha veprimtarive. Qoftë në autobus, nuk duhet i flasim shoferit, duhet pozicionohemi në vendin që duhet, dhe tjetra tek jemi në makinë me prindrit ose të afërmit, tan duhet vendosim gjithmonë rripin e sigurimit. Që të jesh një këmbësor i mirë duhet, pra në tilla raste në përdorusi mirë i rrugës, por në këtë rast po përmendim këmbësor i mirë, dhe si këmbësor i mirë të duhet që të duhet të zbatosh rregullat e qarkullimit rrugor, të respektosh semaforin si dhe vijat e bardha në të. Çfarë të duhet tjetër? Të jesh i vëmendshëm kur kalon pran kujt, pran makinave të parkuara dhe në rastin e fundit do të kishim të sigurueshim përpara se të lëviznim në to, përpara se ti të ecësh hidh sy dhe shiko a ka rrezik për ty, apo vjen ndoshta një biçikletë me shpejtësi apo makinë me shpejtësi, a ka dalë semafori i duhur, pra i njeriu me ngjyrë të gjelbër që ti të kalosh rrugën nga një pjesë e trotuarit në tjetrin, por tek jemi këmbësor, ne ecim në këmbë, por ne nuk mund të jemi vetëm këmbësor të rrugës, përdorues të rrugës, por ne mund të jemi edhe pasager, dhe duke qenë pasager i mirë është që tek hipo në makinë ti duhet vendosësh patjetër ripin e sigurimit në ta. Duhet çfarë? Tek nuk e ke makinën tënde private, po udhton me mjetet e shërbimit publik, duhet t'jesh i pajisur me biçikletë. E fundit, një tjetër, duhet të respektosh të moshuarit dhe t'i hapësh atyre vendet tek ndodhesh në një transport publik, pra një autobus
që lëviz në qytetin tënd, të mos hedhësh mbeturinë nga dritarja. Ndodh shpesh që tek udhtohet në makinë, dikush tek konsumon një banane apo diçka tjetër mund ta flaki. Ja. Marrin makinat tuaja një qese në cilën në produktet që konsumoni, qoftë qishet e ujit, qoftë ushqimet, vendosini në to dhe më pas hidhini tek zbrisni. Çfarë duhet tjetër tek je pasagjer i mirë? Tek je pasagjer i mirë nuk duhet të flasësh me Zotë lart. Kurse si në hapësirat dhe përdorimin e mjeteve publike, por edhe në makinën tënde. Fol me Zotë ullët, i më i kulturuar për qënë, jo vetëm një qytetar i denjë, por edhe një pasagjer i mirë. Mbaj qëndrim dhe gjej zgjidhje. Çdo të mbash qëndrim dhe të gjesh zgjidhje. Do thotë që në një autobus ka disa fëmijë që udhtojnë të gjithë së bashku me ty. Njëri prej tyre e hëngri një banane dhe çbëri dhe hodhi atë nga dritarja. Cili është qëndrimi i lidhur me këtë gjë? I imi do të ishte që do t'i thosha që veprimi që kreve është i gabuar, po besoj dhe juaj. Çfarë pasojë është mund të sjellë ajo lëkura e bananës e flakur nga dritarja? Po, mund të sjellë diçka. Tek ti kalon dhe hik, han banania jote mund të bëhet një objekt, mund të bëhet një shkak i një rrëshqitje të një të moshuari, i rrëshqitje se një individi që hecën përdorusi komsor të rrugës. Rreziqet në rrugë. Tek i shikoni me kujdes foton duhet kuptoni që rreziqet në rrugë janë si rezultati mos respektimit të shenjave të sinjalistikës rrugore dhe nëse shikoni semaforin, ai është me të kuqe dhe nëna me voglushët po presin për të kaluar rrugën. Cilët janë rreziqet e tjera në rrugë? Hidh në sy të majtas djathtas para se të kaloni në vijat e bardha. Makina po vjen me shumë shpejtësi, ç'po bën djali? Po thot un po vrapoj. Jo, prisni. Prisni. Mund të jetë një shkak i rrezikut të plot të veprimtarisë tuaj në rrugë. Prisni të kaloj makina dhe më pas kaloni unë nëse aty nuk ka sinjalistik me semafor. Rreziqet e tjera në rrugë. Rreziqet e tjera në rrugë mund të jenë në kur ju jepni biçikletës në hapësira që nuk është udhtim për individ që e përdorin atë, si dhe kujdes. Nëse shikoni shenjën, do thotë që ju nuk duhet përdorni biçikletën në hapësirat e dhëna. Një rrezik tjetër. Një rrezik tjetër nëse doni të ndëruar voglush dhe të shikoni situata të tjera të veprimtarive të rrezikshme në rrugë, dhe tek folëm për rreziqet në rrugë, do t'ju jepja një këshill. Do t'ju jepja një këshill që të shkonit në internet dhe të shkruani si të jemi sigurt. Ky është një material i menaxhuar nga Ministria e Arsimit dhe nga shumë partner të saj lidhur me sigurinë në rrugë për ju voglush. Në qoftë se unë përmenda disa nga rastet e kujdesit dhe mos kujdesit tuaj në veprimtarit në rrugë, tani po ju them, uloni, kërkojeni në internet materialin, logoja dhe kopertina e tij është e tillë, downloadojeni dhe së bashku me miqtë tuaj ose pse jo motrën, vllajin, hapësirat e familjes, shikoni se si ju duhet të jeni një qytetar i kujdesshëm, i menaxhimit të hapësirave publike dhe hapësirave tona, si qytetar i sigurt për jetën dhe çdo veprimtari. Për detyrë shtëpie do të kisha, bëj një projekt në ndihmë të banorëve me qëllim që ju të jeni një këmbësor ose një pasagjer sa më i mirë në hapësirat ku ju jetoni. Prezantoje një projektin tuaj përpara klasës. Për shembull, me banorët e komunitetit ju mund të shikoni që në hapësirat tuaja ku ju jetoni nuk ka çfarë sinjalistik rrugore, parkohet keq, hapësirat publike janë të zona, shquani, mund të ketë edhe vende ku parkimet janë të rregullta, parqet gjithashtu, rrugët për këmbësor apo dhe për biçikleta. Dhe tek vjen sqarimi detyrës së shtëpisë, vjen falënderimi im për ju dhe urimi i një dite sa më të bukur në vazhdim. Miropafshim.